Kemi në studio doktoresh Mirela Ristën, mirëmëngjes dhe mirë se erdhe. Faleminderit që pranove ftesën. Ajo është ginekologe në spitalin Koço Gloxheni. Po. Dhe ne sot do të flasim për kontraceptivët, sepse sot është dita botërore e kontracepcionit. Po çfarë janë kontraceptivët në fillim? Duhet pranuar që pavarësisht se mund ta dim, një pjesë e njerëzve e din, ka një pjesë të madhe të njerëzve që ka mungesë informacioni në këtë vend, siç ka mungesë informacioni për shumë gjëra. Ose informacioni është shumë i cunguar. Ose është i cunguar, i gabuar. Jepet edhe me fushata ndonjëherë dhe nuk është i përditësuar për të rejat ose si më thënë çfarë ai paraqet. Kontracepcioni është një nga metodat e planifikimit familjar, mbi bazën e të cilës familja ose një çift në marrëdhënie seksuale planifikon mundësinë e një shtatzanie dhe bën të mundur shmangjen e saj në periudhat kur nuk e pret një shtatzani në lidhjen e tij. Këto metoda janë disa llojesh, të cilat kanë bazohen atë nëse janë me përbërje hormonale ose jo. Mm-hmm. Dhe nëse janë metoda thjesht barierë apo nëpërmjet marrjes tabletave nga goja. Kontraceptivët si të tillë janë preparate, të themi ose përbërës që rekomandohen nga mjeku ginekolog, pra duhen marrë gjithmonë mbas një këshillimi të bërë nga çifti, nga vajzat në momentet kur ato akoma nuk janë në një lidhje të stabilizuar, por janë në moshën e tyre të pjekurisë për të kryer marrëdhëniet seksuale dhe si të tilla duke u dhënë me këshillën dhe konsultën e mjekut, më njanojnë dhe të gjitha të themi në thonjzan efektet e vogla anësore që mund të paraqesin një individ të ndryshëm, mm-hmm. sipas moshës, sipas të themi gjendjes së tyre përgjithshme shëndetësore. Kur u shpik kontraceptivi, qëllimi kryesor ishte thjesht planifikimi familjar apo ishte edhe një lloj ndihme për ata që kryejnë marrëdhënie seksuale? Realisht kontracepcioni është shpikur si i tillë shumë vite përpara në fillesën e mospasjes së një shtatzanie në një moment jo të dashur. Pra, shumë herë me pikërisht me këtë efekt që të mos vi në kohën e paplanifikuar një shtatzani. Dhe janë shpikur më përpara ata kontraceptivë të cilët nuk kishin më vonë evoluoi kimia, produktet që u prodhuan në farmaceutik, në zonën kontraceptivët në formën e përbërësve hormonal. Fillimisht ata kanë qenë barierë mbrojtës. Për shembull të tillë janë spiralet ose që themin ne dispozitivët intrauterin që vendosen në brëndësi të mitrës, janë shpikur më përpara edhe vetë kondomi është nga shpiket e hershme të kontracepcionit, jo me këtë përbërës lateksit të këtij materiali kaq të afrushëm dhe të pranueshëm biologjikisht nga trupi i njeriu, po me përbërës të intestinit, pra me përbërës të zorrës së holl të kafshëve, kuptohet në ato rrethana ai më njanonte pikërisht këtë shtim të themi të pa planifikuar ose të pa ardhur në kohën e dur të një shtatzanie tek çiftet e atëhershme. Doktoresha, ashtu sikur se ju e përmendët, gama është zgjeruar shumë edhe përbërja e tyre dhe përsosmëria ka ardhur në progres të sipërt. Kam dëgjuar her pas here që mjekët dermatolog e rekomandojnë për ato vajzat të cilat kanë probleme me puçrat, me akne, duke konsideruar si një problem hormonal. A duhet të rekomanduar në një rast të tillë dhe a mund të përdoren pa u konsultuar fillimisht me një mjek ginekolog? Qëndron pikërisht efekti i mirë që kanë kontraceptivët me përbërës hormonal për zgjidhjen e problematikave kozmetike, siç janë çfaqjet e disa puçrave mbase jo të bukura estetike tek vajzat. Realisht ne marrim shpesh konsulta nga mjeku dermatolog për këto vajza, për të përcaktuar tipin e kontraceptivit dhe kozgjatjen e përdorimit të tij, aq më tepër që ata e sugjerojnë efektin që ka kjo pilul që ka efekt kontraceptiv edhe si pilul trajtuese ose mjekuese për çrregullimet hormonale që mund të jenë baza e kësaj shfaqjeje në lëkurë të jo të këndshme për këto vajza. Por ka edhe të tillë që e japin këtë medikament pa konsultën tonë, pra në kuptimin që duke njohur tipet që qarkullojnë sot të kontraceptivëve në tregun farmaceutik, përbërësit e tyre, kuptohet, mjekët dermatolog janë të themi mjek
kanë mundësinë që me bagazhin e tyre ta mbulojnë edhe këtë përgjithshme. Me një urite përgjithshme ta mbulojnë edhe këtë konsul duke dhënë për një kohë zgjatje jo pa limit. Siç merret kontraceptivi duhet si efekti i tillë duhet marr gjatë. Ata e japin në periudhat e shkurtra trajtuese pikërisht për këto efekte të mira që ai ka në rregullimin e kontracepcionit. Logjika është që duhet të bëjnë me konsultën tonë. Si është përdorimi i kontraceptivit në raport me numrin e aborteve? E ul, unë kam qartë që statistika nuk na jep dot, sepse ne statistika nuk ka pra asnjë gjë në Shqipëri, statistika sakta. Po ka një lloj rënje le të themi fillimi i kontracepcionit në Shqipëri që përkoi edhe me vendosjen e ligjit të abortit, pothuajse janë të themi të reja të mbi 20 viteve tashmë këto. Solli një ulje të fillimi kontracepcionit solli ulje të dukshme në numrin e aborteve dhe sidomos të aborteve që kryeshin në mënyrë të themi jashtë periudhës së tremujorit të parë të shtatzanisë kur që janë dhe aborte po që janë dhe aborte me efekte në shëndetin e nënës me rrezikshmëri për efektin për shëndetin e nënës dhe përdorimi i kontraceptive ka ulur numrin e aborteve realisht sot edhe kur konstatojnë një shtatzani, janë bërë koshiente vajzat nënat të vinë herët, të paraqiten brenda periudhës të lejuar për ndërprerjen e një shtatzanie kur ajo është e padëshiruar, që është periudha deri në 12 javë amenore, përfshirë këtu pra nga dita e parë e menstruacioneve të fundit edhe javën e menstruacioneve, periudhë kjo që mundëson një abort të themi me sigurit lartë dhe me sa më pak rrezikshme të themi për shëndetin. Ndalemi pak tek efektet anësore, ju i përmendët edhe pak më lart. Cilat janë ato efekte anësore të cilat shkaktohen nga përdorimi i kontraceptive dhe cila është rrezikshmëria më e lartë që mund të japen? Atëherë, efektet anësore. Për ta zgjeruar pak dhe ka çdo femër specifik në saj në raport me kontraceptivin? Marrja e kontraceptive është shumë herë në një periudhë të moshës së re, të periudhës aktive që ka femra, të themi dhe një periudhë që pak janë së mundshmëritë e përgjithshme që ajo ka në shëndetin e saj. Sidomos ke vajzat, ato janë më së të shëndetshme, prandaj marrja e kontracepcionit këto nuk është se jep efekte anësore të themi siç mund të jetë tek nënat që janë mbi 35 vjeç. Atëre, zonjat mbi 35 vjeç që hynë në një kontracepcion, është fjala për kontracepcionin me natyrë hormonale, pra ku përfshihen pilulat dhe vendosja e spiraleve me përmbajtje progesteroni, janë ato që duhet të bëjnë një check-up para prak, të rregullt, përfshirë këtu analizat e gjakut për të parë nivelet e hemoglobinës në gjak dhe numrin e eritrociteve, pra ku të evidentohet ose jo prania e një anemie në organizmin e tyre. Ky check-up duhet përfshi dhe koagulimin e gjakut, pra nëse kanë apo jo indekset të rritura të faktorëve të koagulimit, ku edhe këto pilula me përmbajtje hormonale duhen zgjedhur të tilla që mos rëndojnë gjendjen. Duhet parë në check-upin e tyre komplet një ndjekje e problematikës ginekologjike, përfshirë infeksionet, bërjen e pap testit, ku përfshihen prania ose jo e qelizave me natyrë para kanceroze në qafën e mitrës, duhet bërë një ekografi ginekologjike për të parë strukturën e mitrës, pra të uterusit, nëse ajo është e rregullt, ka një anatomi normale ose jo, sepse dim që ka dhe mitra të lindura me malformime, me dëmtime, si që janë septumet themine, pra ndarjet e kavitetit të brëndshëm të mitrës në dy pjesë, duhen bërë ekografi për të parë strukturën e mirë të vezoreve, shpikërisht vezoria ajo që prodhon këto hormone, estroprogestativ, që të ngjashme i ka edhe pilula kontraceptive. Një strukturë e tillë e orienton mjekun sakt edhe për të vendosur cilën nga metodat e kontracepcionit do t'i sugjeroj klientit pacientit të tij. Janë të detyrueshme për të bërë përpara se një pacient të vendosë se të vendosë metodën e kontracepcionit. Sa e marrin parasysh shqiptarët një gjë të tillë? Sa i kryejnë këto analiza? Se ju jeni në punën tuaj përditshme e keni kontakt. Kam përshtypjen se shkojnë direkt te farmacisti edhe
jo, ka rritje të ndërgjeshmërisë së vajzave dhe nënave të reja për mundësinë që ofron një konsultë e mirë me specialistin për të marrë efektin që ato presin në maksimum nga një metodë kontraceptive. Dhe për më shumë, zgjedhin midis alternativave që jep mjeku, benefitet që ato I quajnë më parsore për organizmin e tyre. Të themi, ke vajzat e reja, ke ato që nuk kanë vendosur akoma raporte fikse seksuale me partnerët e tyre, ose janë në kanë rase që nuk I kanë të shpeshta këto marrëdhënie, shumë herë zgjedhja e metodës kontraceptive është ajo e kondomit, e prezervativit. Por, nënat që janë në raporte të rregullta seksuale, shumëherë preferojnë vendosjen e spiraleve, të dispozitive intrauterin, të cilët janë, të themi, disa aparate të vegjël që vendosen në brëndësi të qafës mitrës, që vendosen nga specialisti ginekolog, mbasi ka kryer këtë check-up, nëna, për shëndetin e saj ginekologjik, janë spiralet? Por të mbajtur në 5 vjetë, pra fitojnë një kohë zgjatje të mbrojtjes kontraceptive, pa shumë efekte ose pothuajse fare efekte anësore. Pra, nuk bëhet fjalë më për rrezik. Rreziku përjashtohet nga momenti që ke bërë konsultën e duhur, ke mënjanuar gjithë faktorët e rizikut që janë të sferës infektive. Por a duhet që gjatë këtyre 5 vjetëve të bëjnë sërish një check-up për ta parë gjendjen? Nga konsulta ajo merr rregullshmërinë e bërjes së check-upit. Pra, vizita e parë mbas vendosjes së një kontraceptivi të tillë që janë dispozitivët bëhet në muajin që pason menstruacionin e radhës dhe rregullisht çdo 6 muaj, një vit, duhen bërë të tilla kontrole për të parë nëse është dhe vazhdon të qëndrojë mirë I vendosur në mitër ky aparat kontraceptiv, ky dispozitiv intrauterin. Gjithto modernizime po e quaj unë në fushën e shëndetësisë dhe të hyra pas 90-s edhe me ligj në jetën e shqiptarëve e kanë ndryshuar sjelljen seksualet shqiptarve, është ullur mosha si funksionon, ku janë shqiptarve? Besoj që edhe ky është një nga efektet e mirat kontracepcionit, që përmirëson sjelljen seksuale, siguron që ajo të jetë sa më e shëndetshme. Që ka rënje në fillimet e marrëdhënieve të para seksuale në moshën e vajzave dhe kjo është e pritshme. Jemi në atë ecuri që tashmë bota e kishte prej kohësh. Dhe rëndom, themi që statistikat kanë zbritur ke 16 vjeç në raportin e parë masiv, të mos themi që ka edhe mosha më të reja të vajzave të vogla që hynë në raportet e para seksuale. E kanë formimin edukativ apo informimin e duhur në lidhje me përdorimin dhe mbrojtjen? Duhet të flasim më shumë dhe kjo është një punë që duhet ta bëjmë si në media, si në shkollë. Edukata në shkollë besoj se flitet shumë pak për këtë çështje. Në shkollë ekziston mundësia ta njohin kontracepcionin si koncept, por edhe përbërësit që ai ofron si metoda kontraceptive, që nga prezervativi dhe këto që thamë pilulat e me radhë dispozitivët, në përmjet lëndës biologjisë. Dhe kanë koncepte të sakta dhe të thjeshta, e kemi parë dhe e kemi si me thënë, e gjejmë të vlefshëm atë informacion që është në nivelin 9-vjeçar, përfshirë këtu që nga klasa e 7 në lëndën e biologjisë. Pra në moshën 13 vjeç të themi. Por mbase është kjo që thoni ju, nuk mjafton një ose dy orë mësimi, sepse gjërat edhe harrohen, edhe nuk kapen me njëherë kur janë informacione mbase në volum të shumta, kështu që duhet ne si shoqëri të organizojmë ne si mjek specialist, edhe të gjithë bashkë arsimin gjithashtu të organizojmë mbase edhe orë të mbas diteve për të dhënë një informacion të thjesht, të sakt, të detajuar, t'ja shpjegojmë duke mbajtur parasysh edhe pamjen fizike që kanë këto kontraceptiv, si është një kondom, si është një tablet pilul kontraceptive, si është një... A ka një mosh minimum ku nën këtë mosh nuk duhet përdorur absolutisht kontraceptivët? Ju e keni fjalën me siguri për kontraceptivët, për tabletat kontraceptive, për pilulat estroprogestative. Realisht duhet pritur momenti, siç thatë ju, i pjekurisë së plotë të boshtit hormonal. Përderisa këto janë tableta. 18 vjeç. Këto janë me natyrë hormonale, duhet pritur pikërisht kjo periudhë, 18 vjeç. Por tham, historia e 16 vjeçit që sot hyn pothuajse në marrëdhënie jo të ralla, po edhe të shpesh të seksualte, të rregullta mund të mbulohet deri në moshën 18 vjeç nëpërmjet përdorimit të prezervativëve. Si ka ndryshuar sjellja e familjeve shqiptare në raport me planifikimin familjar? Pra, ai çifti i zakonshëm që ka krijuar familjen, po është më ai çifti që mund të bëj fëmijë pafund dhe apo është ai çifti që e mendon dhe bën fëmijë
Ka një planifikim më të mirë familjar tashmë. Si ndryshon kjo Tiranë dhe jashtë Tiranës? Tu ka dy nivele të ndryshme. Ka nivele të ndryshme, siç e thonin dhe ju, zonat rurale mbase duke qenë edhe pak më larg shërbimeve që ofron planifikimi familjar me qendrat që në fakt janë në të gjitha rrethet e Shqipërisë, qendrat e planifikimit familjar, që ofrojnë falas dhe përdorimin e kontracepcionit, përfshirë këtu tabletat, dispozitimet që vendosen nga mjeku specialist apo ndarjen e kondomve. Atëherë, në zonën urbane është më së zakonshmi planifikimi i një fëmije, i një shtatzanie në çiftet që jetojnë sidomos në zonën urbane, por edhe zona rurale tashmë me mundësitë që janë krijuar vjen dhe merr konsultat paraprake të planifikimit familjar. Na bëhet qefi që vinë dhe vinë në çift. Ka një ndërgjegjësi më të madhe në këtë zonë. Më të madhe. Marrin gjithë informacionin e duhur për ta nisur shëndetshëm atë të shtatzani, pra njihen të themi me protokollet e nevojshme për të pasur një garanci për jetën e shëndetit të nënës, paraprakisht për të mbrojtur atë, por edhe për të rritur një fëmijë të shëndetshëm, një pasardhës sa më të shëndetshëm. Është bërë më shëndetshme jeta e shqiptarëve edhe për shkak të modernizimit të shkencës së tetës përpara, por edhe për shkak të hyrjes informacionit të duhur. Realisht po, sepse ofrohen të gjitha ato teste, të gjitha ato metoda të ndjekjes, qoftë para apo edhe gjatë shtatzanisë apo të planifikimit familjar për të mos e arritur, siç tham, kontracepcioni është po aq efikas dhe po aq bashkohor që jepet në gjithë botën, edhe në Shqipëri. Absolutisht të njëjtat produkte. Mund t'i garantojmë apo t'i qetësojmë të gjitha ato femra apo ato prindër, ata të cilët dëshirojnë që të bëhen prindër, që përdorimin një kohë të gjatë kontraceptive nuk ndikon në mos pasjen e një shtatzanie më vonë? Ka një lloj frike, ka një lloj frike dhe është futur dhe ka mbetur mbas edhe gjatë në këto 20 vjet që ne flasim që nuk ka asnjë efekt negativ përdorimi i kontraceptive për të pasur më vonë një shtatzani të shëndetshme në kohën që e planifikon për ta pasur një shtatzani. Në raport me shtatzanin jo, po në raport me shëndetin e përdoruses? Në raport me efektin e përdoruses, ndonjëherë përdorimet e gjata të kontraceptive oral që përfshin pilulën kontraceptive me përmbajtje hormonale, në varësi të llojit që ke përdorur, se tashmë kanë ardhur në treg pilula të mini dozuara me një përmbajtje minimale hormonale dhe kjo e ngjashme me hormonet natyral që prodhon vezorja, pra që ka minimizuar ose pothuajse ka ulur fare ndjeshëm efektet anësore afatgjate. Realisht sot është një brez i nënave që ka mbi 20 vjet që përdor pilulë kontraceptive, të paktën në Shqipëri. Është shumë 20 vjet? Nuk janë shumë 20 vjet, sepse është bërë e tillë pilula kontraceptive të përdoret gjatë gjithë jetës riproduse të gruas. Dhe ka ardhur shkencërisht për shtatja studime vën theksin që janë më të shumta efektet anësore, sidomos në efektet anësore në gjithë që lën kontraceptivët e marrë në rrugë orale, të atyre kontraceptive që janë prodhuar hershëm, gra që i kanë përdorur ato në fillimet e zbulimit të kontracepcionit, ku dozat kanë qenë më të larta të përbërësve hormonal në këto tabletat, pilulat kontraceptive. Mjekët nuk i rekomandojnë më këto lloj kontraceptive të cilët janë prodhuar. Kam përshtypjen që edhe nuk prodhohen më, ndoshta. Mund të ketë në treg me përbërës të lartë hormonal, pilula që kanë dhe efekt kontraceptiv, por përdoren si të tilla për efekt terapeutik. Pra ka smundje të ndryshme që lidhen me ciklin ovarial, që janë smundje të vezoreve që për një periudhë të shkurtër 1-2-3 mujore ne rekomandojmë pikërisht për bërës të tillë hormonal që ndodhen në këto tableta, por që nëna përfiton një herazi duke marrë këtë mjekim dhe efekt kontraceptiv. Doktoresh, ne të falenderojmë, ishte bisedë mjaft informuese dhe besoj edhe për gjithë teleshikuesit tanë gjithmonë mirëpritur në studion tonë për të folur për tilla çështje.